Jam në stago pamet i Riste Stavrevski. Opinioni publik e kujton Riste Stavrevski nga bombat politike. Nga ajo se si me Gordana Jankulovskën bisedoi për mashtrime zgjedhore në periudhën para zgjedhore, si këshilltar i saj i atëhershëm në kabinet. Stavrevski është përfshirë edhe në rastin Titaniku në seancën për këtë proces, mes provave ishte edhe SMS komunikimi i Stavrevskit dhe Jankulovskës, ku shihet se si i kanë përpiluar listat për punësime partijake para zgjedhore, por edhe si kanë ushtruar trysni ndaj atyre që nuk mendojnë si ata.